Dallimi dhe praktika e istikfarit dhe istikharës. 2 qelsat drejt faljes, udhëzimit hyjnor dhe hapjes së dyerve të mirësisë. Selam aleikum, miq të dashur, sot dua të ndaj me ju një sqarim shumë të rëndësishëm që shpesh ngatrohet. Çfarë është istikfari dhe çfarë është istikhara dhe si bëhen në praktik. Të dyja janë forma të fuqishme të lidhjes me Allahut, por kanë qëllime të ndryshme. Istikfari është kërkim falje nga Allahu. Qëllimi i istikfarit është të kërkosh falje për mëkatet, gabimet, mendimet apo veprimet që mund të kenë lënduar veten apo të tjerët apo lidhjen tënde me Allahun. Istikfari është çelësi çdo dere të mbyllur dhe çelësi i hapjeve të dyerve të mirësisë. Dhikri i njohur për istikfarin është Astaghfirullah, kërkoj falje nga Allahu. Pra si të bësh istikfar? Forma më e thjeshtë dhe e fuqishme, siç thash, ta thuash me zemër Astaghfirullah mundësisht 100 herë në ditët ose më shumë, ose sa herë ndjen nevojë. Ka një formë më të plotë dhe më të thellë për të bërë istikfar dhe ajo është lutja e Saidul Istikfar. Le ta bëjmë së bashku tani. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah, ti je Zoti im, nuk ka Zot tjetër përveç teje. Ti më ke krijuar dhe unë jam robi yt. Unë jam në besën tënde dhe premtimin tënd sa kam mundësi. Kërkoj mbrojtje tek ti nga e keqja e asaj që kam bërë, të pranoj mirësitë e tua ndaj meje dhe pranoj mëkatin tim, prandaj më fal, sepse askush nuk fal mëkatet përveç teje. Amin. Pra kur është momenti më i mirë për të bërë istikfar? Zakonisht në mëngjes ose në mbrëmje para gjumit, pas mëkateve apo kur ndihesh i rënduar, në namaz ose pas namazit, ose në çdo moment të reflektimi. Vazhdojmë me istikharën. Çfarë është istikhar dhe si bëhet? Istikhara është kërkim udhëzimi nga Allahu. Qëllimi i istikharës është një dua dhe praktik për të kërkuar udhëzimin nga Allahu kur jemi përballë një vendimi të rëndësishëm, si për shembull përpara se vendos për martesë, ose për një punë, ose nëse dëshiron fëmijë, nëse dëshiron të hapish një biznes, para se udhton, kur ke bashkëpunime apo ndërhyrje kirurgjike etj. Prandaj para çdo vendimi të madh është shumë e rëndësishme të bëjmë istikhar, sepse vetëm Allahu e di çfarë është më e mirë për ne në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Si bëhet istikhara? Fillimisht pastroni jetën, qëllimin. Sigurohu që përkërkon këtë vendim për të mirën tënde më të lartë, në fe, në jetë dhe për një përfundim të mirë. Falu 2 rekate namaz nafile, namaz vullnetar, me nijet për istikhar dhe pastaj thuaj duan e istikharës, pas namazit, me zemër dhe përqendrim. Po e bëjmë së bashku. Bismillahirrahmanirrahim. O Allah, unë kërkoj prej teje të më japësh udhëzim përmes dijes tënde dhe të më japësh fuqi përmes fuqisë tënde. Dhe kërkoj prej mirësisë tënde të madhe, sepse ti je i fuqishëm e unë nuk jam e fuqishme. Ti di kurse unë nuk di dhe vetëm ti je njohësi i të fshehtave. O Allah, nëse ti e di se kjo çështje, këtu përmendet çështja juaj, për shembull për punë, për një vendim, për martesë etj. Pra, nëse ti e di që kjo çështje është më e mirë për mua, për fenë time, për jetën time dhe fundin e punës time, në të tashmen dhe në të ardhmen time, atëherë më jepat, më lehtëso dhe bekoje për mua. Por, nëse ti e di se kjo çështje është e keqe për mua, për fenë time, për jetën time dhe për fundin e punëve të mia, në të tashmen dhe në të ardhmen, atëherë largoje atë nga unë dhe më largo mua prej saj dhe cakto për mua atë që është më e mira kudo që të jetë, pastaj më bëj të jem e kënaqur me të. Amin. Çfarë ndodh pas istikharës? Zakonisht përgjigjja vjen përmes qetësisë ose trazirës që ndjen. Shumica mund të shohin edhe ëndër, ose në momentin kur zgjohen e din vetëm përgjigjen, ose vetëm një ndjesi që Allahu të udhëzon drejt asaj ose të largon nga ajo gjë. Duan e istikharës mund ta përsërisësh për 3 deri më 7 ditë nëse zemra jote është ende e paqartë dhe e pasigurt. Si përfundim, istikfari të pastron shpirtin nga e kaluara nga mëkatet, ndërsa istikhara të ndihmon të zgjedhësh rrugën më të mirë për të ardhmen tënde. Të dyjat janë dhurata nga Allahu dhe kur praktikohen me zemër të sinqertë, të ndihmojnë dhe të udhëheqin drejt paqes dhe suksesit të vërtetë. Në fund, është e rëndësishme të jesh i durueshëm për përgjigjen që do të vijë nga Allahu,
Kujto fjalët e profetit Muhammed a.s. Lutja e gjithë se cilit pranohet për derisa nuk tregon nxitim dhe nuk thot bëra lutje për nuk mu pranua. Edhe diçka si shtesë, kur luteni për një punë, mos kërkoni vetëm vendin e punës, por luteni që Allahu t'ju dhurojë një ambient pune të shëndetshëm, ku do të ndiheni të vlerësuar dhe të qetë. Lutuni që ai vend mos t'ju sjellë asnjëherë depresion ose lodhje të tepërt apo pendim, por të jetë një vend ku mund të rriteni shpirtërisht, të gëzoni paqe dhe të jeni të dobishëm, sepse një punë e mirë nuk është vetëm një rrok, është gjithashtu qetësi shpirtërore, mendore dhe begati për mendjen dhe zemrën. Kërkoni Allahut jo vetëm sukses, por edhe lumturi e qetësi aty ku do të punoni. E njëjta vlen edhe kur luteni për martesë apo për fëmijë. Mos kërkoni vetëm një bashkëshort apo një fëmijë, por kërkoni një bashkëudhëtar që do t'ju ndihmojë të afroheni më shumë me Allahun, që do t'ju ambajë dorën drejt xhenetit. Lutuni për një bashkëshort me të cilën të faleni, të qeshni dhe të rriteni së bashku, dhe për fëmijë të drejtë, të hajrit, të shëndetshëm, që të jenë dritë për jetën tuaj e jo barë për shpirtin. Kërkojeni Allahut jo vetëm dhunti, por dhunti që sjellin paqe, që forcojnë besimin dhe që janë mjete për afrimin tuaj me të, sepse nuk ka begati më të madhe se sa ajo që të afron me Allahun. Allahu ndihmoft të gjeni atë që kërkoni, punë halal, shëndet të mirë, bashkëshorte të drejtë, fëmijë të hajrit dhe paqe dhe bekime në të dy botët. Amin. Shpresoj që kjo video ndihmoi dhe ju solli më shumë qartësi e paqe në zemër, dhe nëse ishte e dobishme për ju, më tregoni në komente. Kjo më ndihmon të kuptoj nëse këto fjalë po arrin zemrat që kanë nevojë. Deri herën tjetër, Allahu qof me ju në çdo vendim dhe në çdo udhtim të jetës. Asalamu alaikum.